Zotin Ano, vim te ajo që unë duhet më bëni analizën 7-vjeçare të qeverisjes së Edi Ramës. Ju duke qenë në shkrimet tuaja dhe qëndrimet tuaja kundër Partisë Demokratike, për socialistët do të thoshte rrjedhimisht mbështesni Partinë Socialiste. Po unë që ju njoh mirë, po s'kam dot kurrë. Nuk e ke. Unë që ju njoh mirë, nuk e ke atë gjë. Madje keni filluar kohët e fundit që të bëni kritika shumë të ashpra për Edi Ramën. Por në fakt, si ka qenë këto 7 vite në qeverisje? Lande, unë të thash edhe që parë, sepse më pëlqen të riktheme, se më duket shumë rëndësishme. Njerëzit që kanë një lloj nervi opozitar fokusohen vetëm te fakti që Edi Rama po vjedh, apo? A thua se Lulzim Basha nuk ka vjedh, që se përdorim logjikën atyre. Me fjalë, unë këtë do ta anashkaloja fare si argument. Fakti që Edi Rama është i korruptuar dhe kjo majorancë është e korruptuar. Janë të gjithë korruptuar, apo? Bile, unë e di që Luli është korruptuar mbi bazën e asaj që thonë socialistët. Ashtu si duhet di që këta socialistë janë korruptuar mbi bazën e asaj që thotë Luli. Unë nuk e se di ndonjë gjë di fakte kështu, apo? Vetëm çfarë lexoj përgjithsisht. Po atë që lexoj përgjithsisht e lexoj edhe te socialistët, edhe Lulzim Basha me të vetët. Pra këtë argument unë do ta anashkaloja. Ktu ajo që ndodh është Edi Rama ka ngritur, kjo është akuza e madhe që më bëj, ka ngritur një gjë të çmendshme. Nëse sot Edi Rama ikën, ne shteti na kthehet upside down. Don, me kokë poshtë, policinë e marrin demokratët, të gjitha i marrin demokratët, don, socialistët nuk pinë më ujë, don, shteti nuk është më i tyre. Edhe kjo është ajo që ndodh. Kjo është katastrofa më e madhe që klasa politike ka mbjellë këto 30 vjet. Ka ndërtuar gjëra të çmendshme. Nga pritshmëria që ke pasur nga Edi Rama? Po nuk kam pasur asnjë çmendje në pritshmëri nga Edi Rama, nga Edi Rama. Te ato 1 milion vota që mori në 2013-ën, duhet themi që edhe në gazetarët e kemi pasur një lloj jo nuk ka lidhje me pritshmëritë edhe njerëzit zakonisht që kanë votuar, votuan për të larguar atë tjetrin, siç votohet rëndomë në Shqipëri, apo? Edhe këtu është edhe shpresa. Edi Rama u pasi një shpresë tani, do ta themi këtë. Unë nuk kam pas shpresë Edi Rama. E kam pritur bilet çik më të mirë se sa është, por nuk se kam pas shpresë sepse ai ka manifestuar se kush ishte. Unë e di atë, apo? E di se si qeveriste. I njeri që ligjën e quan optional, dhe përton, ama dhe mund të ashkelim. I njeri që ka qefë sundoj, jo të qeveris. Edhe unë ja dhije këto, le themi, vese. Që nuk kam pas shpresa. Problemi ishte, a ishte një gjarë e gëzuar kër Edi Rama mbështet, sepse iku një personaj, përton, që në kështë silë mes jetën, mes Tiranës, duke thënë që unë do e shkrepja vetë armën e gjërë të tjilë.